për këto festa. Nëse Tirana po ju shet, ç'mesazh keni aktualisht për të? Mesazhi vetëm është ky. Nga sot për shqiptarët dhe të botën nuk të njeh kush ma për kryeministër, të njohin për kapoband. Do i shkoni vërtet në shtëpi? Urdhë? Do i shkoni vërtet në shtëpi? Unë thash në Surrel, aty rreth. Absolutisht po. Ka ndonjë që nuk e dim në Surrel, përveç shtëpisë kryeministrit? A e pati ku shkuan ato 4 milion shishe nga disa prej tyre të vitit 1920. Ato shkuan në Surrel. A shkuan në shtëpi apo shkuan në tunele aty për rreth, ato nuk e dim. Por në Surrel do shkojmë ne. Do shkojmë sepse Berisha kur, se do të vinë me ju. Jo, do i përcaktojmë. Do të vinë me ju, prandaj. Gjithçka, jo, ne nuk shkojmë pa u thirrë ju. Mos kena, ne do ftojmë ju. Kudo që shkojmë ne do ftojmë ju, patjetër. Zoti Berisha na premtoi të na ftojë kur të shkojmë në Surrel. Po, patjetër. Zoti Berisha kur do të jetë radhës? Do të kenë në dhjetor apo pas festës? Tani do përcaktojmë se janë disa gjëra në ata nuk pranojnë dhe ju them unë ju. Edi Rama nuk i heq imunitetin asaj, sepse duhet dorëzoj imunitetin e tij. Dhe ajo është 10 fishi i lubis në vjedhje dhe në çdo gjë. Nuk e heq imunitetin, duhet t'ja heqim ne. Kur të heq populli imunitetin, populli din si ta heq pastaj. Siç e hoqën narkodiktatorëve të tjerë. A është ngujimi një formë që do në parlament? Nuk ka formë proteste paqësore që nuk do të aplikojë kjo opozitë. Kjo opozit nuk përmbahet më. Zoti Berisha pranë jush në protestet e Ermin Saliani, ndoshta nuk e keni parë, e mirëprisni praninë e tij në opozit edhe në protestë. Çdo njeri që vjen në protest është i mirëpritur. Nuk është protesta monopoli Sali Berishës. Protesta është vullnet i të gjithë qytetarëve që ndjejnë se duhet të protestojnë ndaj kësaj qeverie. Ka ndonjë shans të bëni paqe mes ju të dyve apo rrugët tuaja janë? Tani është rasti këtu të merrem me protestën dhe me një protestues apo me një ja ku janë gjithta protestues. S'u është me këta jam këtu aty. Jo këtu. Kështu që se ndoshta nuk janë rebeluar ndaj jush prandaj. Kush ta? Ata që janë mbas jush, nuk e kemi dëgjuar flasë kundër jush. Po ajo apo flasim për protestë tani apo për protestë është ajo brenda partisë Zoti Berisha. Tani edhe një herë unë thirrjen time e bëra aty për çdo forcë politike, për çdo qytetar, për çdo intelektual, cili do, është i mirëpritur të na bashkohet, po kjo betejë do të jetë një betejë e cila nuk ndalet pa realizimin e qëllimit të saj, misionit. Berisha ka një kërkesë të fundit, a mund të esni me gadazh ata që ndjekin brapa po ankohen se s'u kapin dot. Edhe unë përfshihem këtu që ka vështirësi të ndjek. Po esja është pasionim. I thjesht nuk ka vazhdon të betet. Ecin ka unë. Po përgatitemi për Surrel. Faleminderit Zoti Berisha. Po e meriton është akshi është Surrel. Akshi është Surrel. Akshi është Surrel. Kështu që në Surrel urdhë edhe tani kishim futi xhira ndaj mirë. Kishim shkuar tani. Interesante, ka qytetarë që të bëjnë thirrje për shkuar që tani në Surrel. Edhe mund të kthehej, edhe mund të vini te Selia, sipas dëshirës që keni. Se qëllimin e kishim këtu, duhet bërë një rikondicion i plot i terrenit për